Festa paçim çdo herë. E me festa ka dhe oferta në Top Shop. Telefono, vizito delimano.al ose eja në dyqanet tona kudo në vend. Merr më shumë lëndë ushqyese, më shumë shije, zbulo sekretin për të marrë më shumë energji, për t'u ndjerë më të rinj, për të qenë më të shëndetshëm. Ju prezantojmë Delimano Nutri Life, shpërbërësi i fuqishëm ushqimor, produkt i ri nga Delimano. Sekreti qëndron tek fuqia deri në 25.000 rrotullime për minutë dhe veprimi ciklonik e i furishëm i teut prej çeliku në formë heksagoni. Ai shpërbën kërcellin, tulin dhe farërat në element ushqyes bazë, duke i kthyer ushqimet e freskëta në një gotë lëng plot shëndet. Nutri-Life ju ndihmon të keni një dietë të shëndetshme dhe mbi të gjitha, më të shijshme se asnjëherë më parë. Zgjidhni perimet tuaja të preferuara, shtoni fruta për ëmbëlsi, thana dhe panxhar përplot me vitaminë C, fibra dhe acid folik, për të shijuar kështu lëngun e mahnitshëm nga Nutri-Life që rrit imunitetin. Mbusheni, rrotullojeni dhe shijojeni! Vetëm për pak sekonda, trupi juaj do të marrë dozën ditore të vitaminave, antioksidantëve, mineraleve dhe fibrave. Nutri-Life është zgjidhja e përkryer për të gjithë anëtarët e familjes. Baballarët e zënë, rrisni energjinë dhe produktivitetin, merrni eliksirin për muskuj dhe proteina. Nënat, detoksifikim dhe rritje të metabolizmit, plus trajtimi i bukurisë kundër plakjes çdo ditë. Të moshuarit, kujdesuni për zemrën, kolesterolin dhe kyçet. Fëmijët do të duan shijen e mahnitshme të lëngjeve bio. Është për të gjithë. Forconi imunitetin dhe shijoni lëngje natyrale. Në muajin e festave, kurseni shumë me shpërbërësin Nutri-Life dhe përfitoni një dhuratë po ashtu. Nxitoni të përfitoni me 5000 lekë kursim plus edhe një dhuratë, tostier Delimano Joy për thekjen e bukës. Telefono dhe merre sot nga 12.990 lekë, tani vetëm për 7.990 lekë.